Tash politikisht i ka dalë gabim, shumë mirë që ju ka dalë gabim, po qëllimi i tyre kanë institucionet mi bë defunksionale. Edhe ata e kanë pa që kanë bo gabim, edhe kur mos kanë me i bojkotu Edhe ju në kthy. institucionet. Edhe qëre tash që sillen prej qasaj kohe, janë institucionalisht në vijën, asni, a o qashtu? Po, Se unë që apo i bonën përcjellin Banjskën, e punën bonën tyre. deri në Banjskën, ata është kulmun me Unë tash Banjskën po- edhe unë tash po e flas, bën që tash po gabim. flas, tash, që është pozitive. Tash, edhe me ndru zgjedhjen e presidentit, dush mu ul me fol me përfaqësues të politik të komunitetit sërb. Se të vynë vota e tyre. Ja, me ja dy deputet, hiç më shumë s'duhet. Edhe, po, unë nuk menoj që shteti që ashtu bëhet. Po kushtetuta Ajo është kërkon që ashtu. Ajo është, pa je, ajo Jo, është. kushtetuta qasja kërkon. e tillë nuk është Nuk është qasja e tillë reale, e kushtetuese, sepse e mirë kërkon politike. thot dy të tretat e komunitetit jo shumicë. Po që 14 deputetë të që që e bo shtet të Holandë. Po për ata thash një 20 po i ki tash, një ki që është pro Po pro shtetit të Kosovës. Ju e dini që në politikë Po, duhet me dhe këmby diçka me Nuk ka diçka. pa ul me fol me ta. Po, Na në kemi rregull. këmby do drejta shtesë me pa.